Të nderuar miq, mirëmbrëma, përshëndetje të gjithëve. Uroj të jeni mirë. Unë jam Kreshnik Osmani, u flas nga këtu nga NTV Televizion në Puls 7. Jemi në takimin ton të radhës këtu në Puls 7 në një analizë të holësishme që do të përpiqemi të bëjmë situatës sot edhe në botë, edhe këtu në vendin ton. Sot ashtu siç ju kam njoftuar edhe mbrëmë pas 15 minutave do të kemi një të ftuar special në podcastin tim, gazetarin Artur Nura. Unë fillimisht, ashtu si që kam një ftuar, do t'ju bëj një rezume të shkurtër dhe të shpejt për atë që është duke ndodhur nga bota, për arsye se ka patur zhvillime të jashtëzakonshme që kanë ndikim në mënyrën se si do të zhvillohet loja e madhe në arenën ndërkombëtare, por që ashtu si që kemi thënë, ka dhe ndikimet e saj të mëdha këtu. Vazhdon përplasja, vazhdon përballja në Ukrainë shumë e nxehtë, si pika më e nxehtë e planetit, pa diskutim ajo ka zënë dhe vazhdon të zërë pjesën më të madhe, pjesën kryesore të raportimeve nga të gjitha mediat ndërkombëtare, pasi atje janë sytë e të gjithë botës, sepse të gjithë ndikohemi, e gjithë ekonomia e botës, e armia e botës ndikohet nga mënyra se si do të zhvillohet ai konflikt atje. Ka patur zhvillime edhe nga NATO-ja, ka patur një përpjekje dhe një tentativë për të përcjellë mesazh në mos nga NATO-ja që Finlanda dhe Suedia do të kryejnë hapin e tyre për të shkuar drejt përfundimit të nismës për të antarësuar në NATO dhe për përfundimin e statusit të vendit neutral. Ka patur një kundër përgjigje të shpejt dhe të menjëhershme nga Vladimir Putin, i cili vazhdon të kërcënoj me një sulm bërthamor të lokalizuar, taktik pra si quhet, dhe nga ana tjetër ka patur një luftë verbale deklaratash nga Washingtoni dhe nga Moska, çka tregon se kjo luftë vazhdon të jetë një patate e nxehtë ashtu siç kemi folur dhe vazhdon të jetë një lojë që do të mbetet e hapur edhe për një kohë të papërcaktuar qartë. Do të mbetet e hapur sepse askush nuk mund të parashikojë dhe nuk mund të kuptojë kulisat e kalkulimeve dhe të përllogaritjeve të secilit prej kampeve, dhe ajo që ne duhet përpiqemi të shohim dhe të kuptojmë është se si mundet të perceptojnë këto zhvillime dhe si mundet të bëhemi gati ne për to. Shpesh herë shoh nga miqtë, nga komentuesit që ku kemi ne zeza, ne si do të bëhemi ne gati, se ne si jemi asgjë, s'kemi mundësi të bëjmë asgjë. Kur them duhet të jemi gati për gjitha, nuk presupozoj se ne duhet të bëhemi gati ushtarakisht apo ekonomikisht, sepse ne jemi një mickonj e madhe e vockël në këtë oqeanin e madh të këtyre zhvillimeve, por them të përgatitemi mendërisht dhe shpirtërisht për surprizat e mëdha që na presin nga armja. Ju kam folur sot dhe ju kam shkruar sot që do të ndalem tek një kuriozitet shumë i rëndësishëm për të cilin janë duke folur dhe janë duke shkruar sot, me të cilin po merret shtypi dhe analiza strategjike ndërkombëtare e ekonomisë dhe e luftës. Është një pyetje sot që po e bëjnë të gjithë, me të gjitha sanksionet e perëndimit, me të gjithë luftën e perëndimit, me të gjithë blokadën ekonomike të ushtruar ndaj Putinit, cili është personi që qëndron pas Putinit. Dhe e vërteta është se si që kemi një shembul që thot pas një çdo buri që ka sukses apo që ecën apo që kalon sfidat mëdha është një grua. Kush është gruaja që qëndron pas Putinit, për cilin po flet sot e gjithë bota dhe veçanërisht shërbimet sekrete në perëndim dhe në lindje? Kush është ajo grua e cila e ka ndaluar rënjen dhe rënimin e rublës ruse dhe e cila ka projektuar të gjithë hartën dhe strategjinë ekonomike të Putinit, i cili ja doli që vetëm brenda muajit mars nga një goditje super madhe, super fuqishme, që i erdhi rublës ruse dhe nga 80 rubla që ishte për dollar shkoi në 150 rubla për dollar, ajo ja doli që brenda një muaji me të gjithë luftën dhe krizën e madhe që ishte atje, ajo ja doli që ta kthej rublën në kuotat e saj të normalitetit. Kush është zonja e hekurt
që e ka ndihmuar, apo truri ekonomik i Putinit, që e ka ndihmuar atë të zhvilloj këtë betej dhe të mbaj stabile rublën dhe ekonomin ruse. Ajo është një zonjë që është situar si e hekurt edhe në Rusi, por edhe nga shërbimet perëndimore. Është zonja Elvira Nabulina. Kush është Elvira Nabulina? Ajo është guvernatorja e Bankës Qendrore të Rusisë, e cila ka mundur një arkitekte e vërtet financiare për cilën po flet The Financial Times dhe i gjithë shtypi ekonomisë botërore është duke analizuar kush është kjo person kaq i mistershëm që ja ka dalë të ndërtojë një strukturë ekonomike të tillë që t'i bëj ball këtyre sankcioneve kaq të fuqishme. Putini sulmoi Gjeorgjinë në 2018, më pas u Krimen në 2014 dhe 14-ën dhe sigurisht ai u përball me sanksione të fuqishme nga perëndimi, me sanksione ekonomike, por ajo që ndodhi me luftën në Ukrainë është se Putini u përball me sanksione të cilat ai as vet nuk i kishte parashikuar, as vet nuk ishte çuar në përmend, ishte bllokimi i 643 miliard dollarëve, pra çka është në vlerën e 643 miliard dollarëve të rezervave në valutë të Rusisë, në bankat jashtë Rusisë. Në të gjithë skenaret më të mundshëm më të këqi, Putini nuk e kishte imagjinuar se do të ndodhte kjo goditje e madhe. Dhe aty shfaqet më njëherë një zonjë, zonja Elvira Nabulina, guvernatore e Bankës Qendrore të Rusisë, e cila si një arkitekte matë me kujdes lojën e madhe botërore dhe sulmin e madh që kishte nisur ndaj Rusisë dhe ndaj ekonomisë ruse dhe nis e merr masat. Nga të dhënat e shtypit perëndimor dhe nga të dhënat nga shërbimet perëndimore tregojnë se Elvira Nabulina ka qenë kundërshtare e luftës së Putinit në Ukrainë. Madje ajo ka shkuar deri aty sa i ka paraqitur Zotit Putin dorëheqjen dhe i ka thënë që unë dorëhiqem dhe nuk jam gati të shkoj në luftë. Ndërkohë Putini e ka ndaluar atë që dhe ka refuzuar të pranoj dorëheqjen e saj dhe i ka thonë, i ka ripërtërir, i ka rifreskuar edhe herë mandatin për të qenë guvernatore e Bankës Qendrore të Rusisë edhe për 5 vite të tjera, edhe pse nuk kishte ardhur koha për mandatin e saj të ri. Kush është zonja Nabulina? Ajo është lindur në tetor të vitit 1963 në një nga ish republikat ruse dhe ka përfunduar studimet në Universitetin e Moskës në vitin 1985. Prej asaj kohe, deri në vitin 1997, ka punuar si në Ministrinë e Ekonomisë dhe në si zëvendës ministre e ekonomisë dhe tregtisë në së Rusisë dhe më pas në vitin 2013 ajo merr postin e drejtueses së Bankës Qendrore të Rusisë. Në vitin 2013, në ato kohë, kur vjen kjo zonjë e hekurt që po studiohet me shumë imci sot nga agjensitë perëndimore, Rusia kishte mbi 1000 banka. 1000 banka, një pjesë e të cilave u mbyllën më njëherë, sepse zonja Nabulina kishte marrë vendimin e madh për të ripërtërit, për të kontrolluar dhe për të riformatuar sistemin bankar të Rusisë. Vetëm për një kohë shumë të shkurtër u mbyllën rreth 700 banka dhe njëra prej bankave kryesore që u mbyllën në Moskë ishte një bankë tek e cila nuk kishte mundur të afrohej askush deri në atë minutë. Ajo ishte banka Master Bank. Pse nuk afroheshin të tjerët e ka jo? Sepse ajo ishte banka e djalit të gjagjaj të Vladimir Putinit, Igor Putin. Me gjitha të, zonja Hekurt kishte mundur të afrohet dhe të prekt pa prekshmit prej oligarkëve të Moskës dhe ja kishte dalë që të fus në kontrol tërsisht sistemin bankar në Rusi dhe të godas të gjitha ato bankat të cilat nuk i respektojnë rregullat e lojës dhe të tregut lidhur me likuiditetet, lidhur me çmimin e exchange-in, pra me çmimin e këmbimit të monedhave, lidhur me kredidhënien, lidhur me menaxhimin e plot pra të sistemit monetar në Rusi. Ajo
ja ka dal që prej asaj kohe të kontrolloj plotësisht lojën në Rusi dhe si pas gjasave, Perëndimi tashmë ka hyr duke studiuar këtë zonjë dhe duke par se cilat mund t'jenë aftësitë e saj dhe pse është ajo e vendosur në fillim të luftës kundër Vladimir Putinit dhe janë duke par nëse ajo mundet të kaloj në anën e Perëndimit apo jo. Pra është një luft e fort e cila përpiqet që të shkaktoj të çara edhe brënda rjeshtave të Putinit. Një nga hapat që kjo zonjë mori për të mbrojtur rublën ishte kalimi apo ngritja e normës e interesit të rublës nga 9% që ishte në 20% për t'i dhënë një fuqi të madhe rublës ruse. James Freeman, një shkrimtar, një kolumnist shumë i rëndësishëm i The Wall Street Journal, ka shkruar më datën 25 marsit që sapo kaloi, një shkrim shumë të rëndësishëm, ku ai drejtohet presidentit amerikan Joe Biden dhe zëvendëses së tij Kamala Harris, që ata të bëjnë gjithçka është e mundur për të tërhequr zonjën Abulina nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe nga ana e Perëndimit, duke vënë theksin mbi qendrimet e zonjës së hekurt që ishte kundër luftës së Putinit ndaj Ukrainës dhe James Freeman është i mendimit se amerikanët duhet të punojnë për të marrë në krahun e tyre të gjithë ata që kanë qëndrime, kanë luhatje në qëndrimet e tyre me Vladimir Putinin, por pozicioni asaj vazhdon të jetë i palëkundur dhe është një nga personat më të mbrojtur në Rusi. Dhe mbrojtja e kësaj zonje nuk ka filluar tani nga shërbimet ruse dhe nga policia sekrete ruse, por ka filluar prej datës dhe prej ditës së parë të emrimit të saj në krye të bankës qendrore ruse. Paul Krugman, një nobelist në ekonomi, shkruan gjithashtu kohët e fundit se ajo është njëra nga njerëzit më të aftë të planetit, është njëra nga ekonomistët më të afta të planetit dhe është një nga njerëzit më pranë Putinit me të cilën duhet të komunikuar, Perëndimi duhet të gjej mundësi të komunikoj. E famshmi amerikane Forbes trajton zonjën Abulina dhe thot është zonja e hekurt e planetit. Pra e trajton si njeriu më të fuqishëm të planetit. Pra një zonjë e cila qëndron pas Putinit, pas ekonomisë të tij, pas rublës, pas bankës qendrore ruse, e cila qen ka arkitekti i të gjithë kësaj strukture të fort. Madje novelisti i ekonomisë thot gjithashtu se zonja Abulina është më e rëndësishme për Vladimir Putinin se shumë prej generalëve të tij të luftës që i ka dërguar në Ukrainë dhe shumë prej generalëve të tij të luftës që i ka dërguar në zonat e tjera të sundimit të Rusisë. Pra, kisha dëshirë ta shpërndaj këtë informacion me ju. Pasi të tilla informacione nuk para i dëgjojmë në shtypin e folur dhe të shkruar Shqip, dhe ajo që po përflitet sot pra në mediumet ndërkombëtare, në pjesën e shërbimeve të lindjes dhe të perëndimit, është pra hulumtimi dhe studimi se cila është pika e fortë e Putinit dhe kush është kjo zonjë e cila është arkitekte e ekonomisë ruse dhe njeriu i cili konsiderohet prej Putinit, por edhe prej Perëndimit. Christine Lagarde, shefja e FMN-s, ka thënë për atë që është një nga gratë më të pa imagjinueshme të planetit, është një grua e sukseshme, dhe kur e thot këtë shefja e FMN-s, do të thot që pas kësaj gruaje ka një background, që ose do të quaj një platform tjetër shumë të madhe, njeriu kaq të fuqishëm, kaq të pushtetshëm, i cili administron suksesshëm sanksionet e Perëndimit ndaj ekonomisë ruse dhe veçanërisht ndaj rublës, vazhdon të ketë një situatë shumë të ndezur për planet dhe strategjit e Putinit, i cili më datë 9 maj synon të shkoj me trofe, siç e kemi thënë, në Moskë, në ditën e triumfit të luftës
kundër nazizmit dhe do të japë një triumf që është kontrolli i zonave lindore të Ukrainës dhe Ukrainës së Jugut, madje edhe të Odesës nëse do të mundet, por ndërkohë vazhdon mbështetja e fuqishme e Perëndimit që sipas Zelenskit vazhdon të jetë e pamjaftueshme, vazhdon të jetë e dobët e imët e pafuqishme për të ndryshuar ekuilibrat në teren atje në luftë dhe ajo që duket qartë edhe ish shefi i NATO-s ka dalë dhe ka deklaruar para dy ditësh dhe ka thënë në qoftë se nuk do të luftojmë të gjithë kundër Rusisë, do të vi një ditë që do të pendohemi të gjithë. Vazhdon të ketë një ndjekje të situatës dhe të raporteve ndërmjet Rusisë dhe Kinës pasi ka shumë teori nëse ato janë aleat apo janë duke menduar të kurdisin njëri tjetrit në një plan, me sa duket Amerikanët po përpijen që të fusin edhe një lojë, ndërtojnë një loj barikade ndërmjet rusëve dhe kinezve duke e coptuar lojën në mënyrë të tillë që pa diskutim do të bëj lojën dhe përplasjen e arshme dhe skemën e gjeopolitikës ndërkombëtare shumë të rëndësishme.